Sani, konkretisht, ka nisur sot arrestimi të gjithë, le të themi, emigrantëve të palishëm, qoftë ata që shkojnë në zyrat të cilat janë, pra zyrat e shërbimit e emigracionit, edhe ata që mund të kapen për rrugë apo që janë identifikuar në shtëpi? Faktikisht, qeveria britanike dhe kryeministri Rishi Sunak kishin lajmëruar që ky operacion do të fillonte pas 10 ose 12 javësh, por me sa duket situata politike në të cilën ndodhet qeveria dhe politika në përgjithësi britanike, ku sondazhet që nxjerrin kryeministrin Rishi Sunak në një situatë katastrofike për sa i përket zgjedhjeve lokale që do të zhvillohen ditën e njëjtë me 2 maj. Kjo ka shpejtuar procesin duke i dhënë një farë shtyse që të fillojnë sa më parë operacionin për dërgimin e migrantëve të paligjshëm drejt Ruandës. Ka qenë gazeta The Guardian e cila ka njoftuar faktikisht fillimin e këtij operacioni në gjithë Britaninë nga mëngjesi i ditës së sotshme, dhe ky operacion po vazhdon. Qeveria britanike dhe Ministria e Brendshme ka identifikuar sipas informacioneve të tyre rreth 2200 persona, të cilët për momentin mund të arrestohen dhe të mbahen në qendrat e mbajtjes së emigrantëve për të përgatitur për të dërguar në shtetin afrikan në lindor të Ruandës. Kjo faktikisht është një gjë që ishte e pritshme. Kryeministri Sunak ka vënë prioritetin e kthimit të emigrantëve të paligjshëm drejt Ruandës numër 1 në listën e tij si kryeministër, dhe çdo dështim në këtë proces është dështim drejt për drejt i tij.